Ju e përmendet më herët se këto raketa I posedojnë shtetet e bashkuara të Amerikës, të cilat I provojnë ato, tani më janë duke ia dhënë edhe Ukrainës. Ka shtete tjera Nuk të cilat... Nuk e kemi konfirmimin. Nëse do të konfirmohet. Nëse do të konfirmohet, ka shtete tjera, po jo këtë lloj. Storm Shadow të Britanisë së Madhe janë të ngjashme me këtë? Shikoj, Britania e Madhe, me gjithë respektin, përballë fuqisë amerikane është asgjë. Më thënë, do t'i japin diçka simbolike, siç do t'i japin dhe Franca diçka simbolike nga grupi Tales, por në këto sasi, të keni parasysh që po flasim që një gjë e tillë do të thotë bashkë me sistemet, bashkë me raketa, do të thotë rreth 100 milion euro. 100 milion euro sot e kemi diskutuar edhe një herë pa fuqinë europiane sot për të vazhduar me pra nëse do ta kishte bërë SBA-ja këtë gjë para 3 vitesh bashkë me sistemet tjera raketore dhe bashkë me perëndimin sot ndoshta fronti I luftës nuk do ishte aty ku është Rusia s'do kishte pasur sukses që ka pasur pra janë sisteme të kushtueshme dhe mbi të gjitha do të thotë se kërkojnë angazhim teknik të drejtë për drejtë të ushtrisë amerikane në përdorimin dhe të satelitëve amerikanë, se Ukraina se ka këtë mundësi të përdorë me satelitë vetë.